Sa e kishe dhonë, dhe? Që to nër 2000 euro se kësha dhonë. Nër 2000 euro se kishe dhonë, a? Këto e më në xhigi. U knaqën, a? Po. Jo, dhe 10.000 euro ko qenë. A tu kam bo baja, dhe si Vëllo, ju s'më bohën mu kur. Pse s'bon baja? Se s'më bohën se i kum po hajrë shumë. Shumë i kum po hajrë për tyne. Rote ju një kjo. E jo një, a? Ja, i kanë pos ka pesë. Këto e kum mësua këto halu. Kashtu bobe, babgjysh, janë konë, Jenë marrë me kuaj, janë marrë me kuaj, tani më ka mytë mu. Ka një ka dy, i shes. Ky 29 muj, 29 muj. 2 vjetë e gjysës, për mi 2000 euro. Për mi 2000 euro një qenë, a? Po, 200 cupa ma shumë po. Gati që i kum rrotllu. Që i ke rrotllu? Ma pora shkoj me koli dikon se me kerr. Përshëndetje për krejt, sot jena në Kraisht edhe jena taku me bacin Shaqir Luma. Po. Baci Shaqir a e që Që shi? hej e mirë. E zonëm që tu, Të rule. tu i rulo. Po. A po të ngojnë që? Po, në nga pak. Sa i ki? Tri kam. Edhe një veç të shtëpia edhe një dekual. Edhe një dy kuaj, a? Qëtash kësmet shkojmë edhe kuajt i Ajde, shomi, shkuj. po hajde i këshyrëm lo pak. Ani i këshyri. Baci Shaqir, ti me qëtë punë po mirësh, a? Vëlloj po me qëtë punë. Që sa vjet po mirësh me këtë punë? Pej me një. Pej kur je bo me dita, Po, kur jam bo me ditë me qëtu. a pja vlen më marrë me këtë punë? Vëlloj për mu po. Për Unë ty po. Për veti faleminderit për tyne, ja kum po hojrin shumë. Shka javë ke po hajrën? Po e kom shit një veç, e kom shit një lyp, shpijën me ty e kom maru. Shpijën me to. Po. Me hongër me pi, se në punë kur shtetit s'jam konë. Kur s'ke punua? Ja vëlloj, jo s'kom punu. Po, Qa kom punu, kur gjë heq ka pak. A ta ka marrë menja me punu në herë? A më Vëlloj, mirë më shumë me S'ma tonë? ka marrë menja se më mirë, më mirë me gjon se me shku dikon. Se me gjen. A punuve, as punuve, ja ke punu sot shumë, ja s'ke punu sot hiq. Ma mirë, pi këshyri që ty edhe. Ti, Baci Shaqir, a po funksionon me tomël më shumë, a me Ju. a pi shet për mish? Vëlloj ju, me tomël, ka pak do këshive ja fshes, edhe për veti. Edhe për veti. Tu tani ne jo, A ja, ke lona emra jo, a? emrin Larish, Që kjo larisht, Po. ajo? aja balush, Ajo balush ajo? edhe bu. Të Qysh e ka ajo? Qaja e ko Larish, kjo balush, kjo Larish. Edhe kjo larisha, dy larisha, a? Dy larisha. Qysh i ki larisha, ne larisha dy, a? Dy. Se aja e ka bon këto. Ajo e ka bo këto, Po. e mirë ku ka dhe kjo. E mirë është tash i ka bon një vjet. Halo, s'ka pjella. Ja, një vjet që tash i ka Kjo bon. tomël s'shet një. Ju një herë kjo të më liu. Aja nëna vetë pua, kjo ju. A tu kam bo baja, Baci Shaqir? Vëlloj, ju s'më bohën mu kur. Pse s'bon baja? Se s'më bohën se i kum po hajrë shumë. Shumë i kum po hajrë për tyne, nuk disha më. Baci Shaqir, në sa po qohesh ti, apo më kallëzon pak për ditën Unë e tonë. quhna në shtot, në gjysë shtot, teri në domojt, pa i këshyrë këty nuk shkoj me pjellë. I këshyri i nëjë që jav hiqi plehin, jo qes, uj, edhe shkoj fjellë. A, tash ja keni mi lëshu ka pak. Tu ja kum nisë se një min shuka pak, po ko bori sa dush tani edhe i shymi s'pehon mo. S'pehon, Ja. s'kam faj tash. Po, Po s'po ko kush min shu, po do të min shu, unë mi këshyrë kejt. Ani be mirë ja bëm. Me Jo, ka, edhe e mirë. ka përcen ditën, be se Jo, s'rrihet jo, gjatë jo, ditën e me ka. kon keqën i kisha shit. I kisha shit dhe si kisha mojt heq, po jo, me ty kam qef. A ka met kush në këtë katon që mirë? Po, ja. Ka me jeta mo me gjon vëlloj pak, Po, a? pak me gjon, S'pidojnë. s'pi dyjnë. Po Ja tash, pi vjen era, janë rrejteshat, 100 herë do të min rrejteshat. po thua. Po vëlloj, 100 herë që që jam do. Po be mirë ja bën. A po shkojmë pak te kuajt, a Ani. guxojmë i lon këto qështu. Vëlloj filmi qici kosën. Hajde i qesim që, hajde Nuk mirë. guxoj me lon se të prishin që të përmendyrën. Hajde i qesim që anej. Shtagën ku e ki? Ha? Shtagën. Shtogën e hupa që atje vëlloj. E hupa, qysh be, e hupe shtagën be. Që dhe me që aty. Mirë e ki, jo. Hajde tani. Hajde. Po që që. Se po qa boni pa shtogë zban. Zban valloj po, të zisha pas ke bo sot. Jo, loj që bëjna. Ku e hupe bashkë kur erdhëm na? Tash erdhëm të shtëpia batit shaq, Po. te këshyrëm ku i ka kuajt. Që tu i kam një dy. Qupa. Hajde, ku i ki, ku pi mon, që tu, a? O borën e pas këtë mirë, shtëpijën po. Po. Do pula për bojnë i pret. A, po, Se tash. po grithin. Ja, po, mi mojt më shel. Me mojt më shel, së një moj heq. A kem naj farë drite? Jo, kem dritë. Që di aty. A, po, boll po duke. Hajde. Që tu pi mana dhe lopët edhe kuajt, a? Edhe dhe po dhe kuajt, s'po i moj kejt. Allah, Jo, të miri pas ka, a? Alloj, nuk e di. Qfar race janë këta? Race junja kjo. E junja, a? Po. Që ky ma i madh, a? Që ky ma i madh, a ma i ri jo? Ma i ri? Po ma i ri jo. A mashqi të dyta? Po mashqi. A sillin Ja, këta? ja. Po ja, thua? Të urqen. I mirë ku ka jeshëm, Allah. Më t'i ka bo me 15. Op, Ja, po së të. Me 15 maj. Mars. Sa i vjet i ke marrë ka? Sa i kanë pasur? Ja, i kanë pos ka 5 muaj. Ka 5 muaj të vogël, a? A këto e kum mësua këto halo. Këto alo, a? Ja, halo se kum gjithë. E qysh i mëson ti? Hajde pak ma shëtu. Unë i Edhe mësoj. kallzona shka bon ti me këta. Unë i Mas mësoj. pari i merr pi të vogël, Po i a? marr vogël ka 5 muaj edhe. A po del shëtu? Edhe i ngjes me na i drum që si, zhag ka pak, te ti mësojnë shtaun ka thene, fenin, tani i ngjes në kerë ka pak për dyre, tu i nëshu ka pak, hicin tani këta vetë, me dizgina dhe drejt dyre. Edhe mëson këta Tani mësojnë. për me Po. me Tani ecë me mësojnë, qarkullu. mo kthy knina, anina, ka dush, mësojnë. Tani të ira nuk ka pak, se një herë sifte s'ban, se tri. Po. Edhe pi gjyksit, tani mësoj. Tani e marr ka një fëmijë e hypin të aty me mësu, se për veti kogjera unë. E moj për dyre e hyp fëmijën të dhe e ngrihi, edhe me për shole edhe për kerr. Se ma shumë për kerr unë i muj. Ma shumë për kerr. Edhe tani mishita. Po tani bëhet marak dikush jap. A po shitën heq? Po shitën vëlloj. Sa me kushtu për shembull që ky? Vëlloj që kë, Sa e kishe dhonë këto? që do nërë 2000 euro se kisha dhënë. Nër 2000 euro se kishe dhonë, a? Se kisha dhënë se hem është i ri edhe bëhet i madh. Halo ma i madh bëhet, A, a? po i bëhet se një vjet që tash. Një vjet edhe që a dhe sa më me mrri ky? Edhe sa më në të më rri? Vëlloj edhe një katër gisht puf. Edhe katër gisht për rritën. Të nalt, a? Po të nalt, edhe tani zgjanuhet e zgotat. I mirë ku ka, a? I mirë. Edhe ngjyrën Unë e marak mirë. jam ka. Maraki. Po, po, li ma marak se në kual, le pu, a në kual ma shumë e marak. E ka t'hini ky marak ty kështu? Që ashtu bo me babgjysh, janë konë, I jenë marrë me kuaj. janë marrë me kual, tani më ka mytë mu. Ati, me bo për në shkësha, janë bazar, janë dikon, e tani ama t'i grohi, që më kanë hinë gjak. Që sa po mirë është ti me këtë kultivim të kuajve kështu? Vallohi, pej, që më me ditë. I kultivon, i rrit edhe i shet, a? Ka sa po mund mi rrit, mi shit në vjet? Ka një, ka dy që Po, ka një ka dy. Ka një ka dy, i shes. I marrë të vogël, i rrit, i punej me ta punej, tani i shes, e blija për të një të vogël. Edhe që shtu qarkullon. Po, me baravoci thëjnë. A, ne, a pja vlen më marrë? Vëlloj me po. Për mu po, e për që të ka nuk e di, a për mu po. Një që shtu ka dy kuaj, Po. ka tre, katër mjerë në vetë Dy, të bin, a? ka një herë edhe tre i ku pos. Edhe tre. Po. A, punë s'kam për një, unë, po vetë marak që jam, i moj. Hajde lëshojnë, a mu largu na sulmojnë, a? Jetë, A? rrini që të jashtë, unë e pinshej, të është dori. Hajde po dalim jashtë se këta janë trend kejt, a? Hajde t'i këshyrëmi, kultivim të kuajve në krajisht. Qere baci shaq. Allah i qaj i mirë ku ka bisha. Hajde t'i këshyrëm. Hop, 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 hajde kënej. Hajde. Oh, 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 rëshiti, rëshiti. Valla të qartë ku kanë, a? Qartë janë. Qartë janë. Të mirë ku kanë. Ka shkojnë këta që tash? Shkujnë që tash dorë Janina, për... Sha kanë këta? U gëzum po më A, do këta. këta, që është që i ku morë ma të vogël, tash janë rritë. A tash këta bashk i ke marrë? Po. A janë pini nanës? A se dhe? Ja, ja s'janë. Ja s'janë për një nonës. As për një nonës, as për një bobës janë. U knaqën, a? Po. O, o, qatë bishën? A, ata djemë të kanë bo. Edhe ai me ty, a? Që edhe një që do. Hajde afro, me afro, pak afro. Këta s'na ngucin, a? Ja, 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 këta më na ngucin hiç. Kështu, apo, apo tikin, a? Ej. Apo tikin? Ja, më kanë dollë një ditë, ma kanë dollë dikën e qilë. Po, a? Më kanë dollë të sakak, po i këmë zonë. I Hajde, zunë e hajde. let? Hu. E me qitë kerrin i ke lidhi, i ke mësu, a? Qej që ti është, jemi kështë i vllavit. Hajde afromi pak edhe të qenit të shohim çfarë është ky. Bishko ka, a? A, kë ka ngallë është. I rrezikshëm? Ju, për gjenë ju. Për gjen jo, a? Jo, për gjenë son. Pa i gjen si më si nguc mirë o puna. Për gjenë son është. Sa vjet i- Një që atje. Sa vjet i ka bo ky? Kë 29 muj. 29 muaj. 2 vjet e gjysë. 2 vjet e gjysë, a? Hajde. Ma, më këto më se lëshojet se. Ja, këto se në shej. A, pemon lidha, pemon për me Ja, lopa. oj. Se s'bo. Për qefe mojnë ata djemë. I mirë ku ka. Sa me kushtu ky? Fëlloj kë, ko gjështajt e kanë morë. Po thua, sa e morën? Për mi 2000 euro. Për mi 2000 euro një qenë, a? Po, jo, dhe 10.000 euro ko qenë. Po thua, Po, vëlloj. mëre ti 10.000 euro i pas Unë keve për veti, gjanë unë për veti se kisha bon. Se i madh. Po ata janë marak. E aj, i E, këtia? Ai, ja. Ai i sharrit unë do këta. Ja dhe i kanë gallo. Edhe I ai shorrit kanë është një që atje. Hajdi shumë, hajdi, ja paske, Jo, plot. ha, qëri ku hajdi, ja, qëta ku ai paske, Hajde, perfekt, mi, po të kallëzoj, vallaj. Hajde, hajde. Na kana. Sa ku ai ke pas na përdur dej tash? Valloj, s'po di qa më thonë, veç për një 200 cupa ma shumë pu. Për mi 200 i ke pas I na kum përdur, pos. a? Ja di që i kum rrotllu. Që i ke rrotllu. Merr një e shet një e blej një e qështu. Haj knej. Të mirë shumë, a? Ti kthej. Se ta Hajde, vinë që knej. hajde shiknej, Hajde hej. hajde shiknej. Qere, qere, bisha. Valloj shumë të mirë, inshallah. Ju ecë shneta edhe këtyna, a, a po ndodh mu smuna herë këta? Po ju banu akia di smuhën. Më shumë uji i mon mjonol. Uje. Po. Apo del kështu për qef, kodrav? Dal krudrave del në për, shpesh? në për asfalte. Po, Po, a? valloj, goti çdo ditë dal. Mirë pja bëjshin. Se, o, qefi kam. I du. Edhe tani, kjerin e kam, po me kjerë, ma pora shkej me koli dikon se me kjerë. Ej, Qere, qere, qere. Pula a ki heq? pula i kam një 50 cupa. Për qef pulat, për vetje, Për a? qefe mi prish kështu ka pak. Apo pren heq? Tu, vëlla. E a hahet mishi i kalit? I kolit dikush e han. Dikush e han. Po, a, nëse kemi hongër Nëse kurrë, këna nuk e di. hongër korr. Ju, i kolit i magorit dikush e han, nëse kemi hongër. Që tu është a? A lidh? Oh, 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 oh. Bishku ka edhe ky, a? Ky i sharrit, a? Po i shohim. Qysh ja ki lona emrin këtina? Bençi. Benci. Po bençi e ko. Hajde. Ky, ky rritet halo, a? Po rritet, 16 muaj ko. Hajde ven atje. A po hajnë heq? Vëlloj ju. Jo. Si që qesh aty gjithë. Po. Tani në kona, mos me qit rroll që pinë shujna për sa kohë që tani ata hon pula e hon shka mas, se janë tom. Kështu ushqim heq? Ju. Bilis tash ti verës ma pak. Verës ma pak. Verës ma Ma pak se nxehtë. zhiki. Zhegi. Zhik, ky bilis është me lashatok. Ajo është ma, Ma pak ai. ma pak. Këto e më nën zhiki. Po ja kum bo venin i hen aty në shkollë. A mirë ja Në ty? pas ke bo valla. Ma fllad Hajde. aty. Qëria pula dhe se qaq. Edhe Kali edhe Mercedesi aty, a? Këdheja qeni stër. Qëre qani? Qka e ka qani? Valla t'lemën e rrezikshme paska, a? Me qëto pi ushtron, a? Po, është. Kjo e mirë, valla. Qërja, qërja, flo, shka këta gulluba, a? Pluma. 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 Këta i kimi lëshu, a? Këta nuk po guxojmë në Nuk po guxojmë, mos i Për mi han, lëshu. për mi han, Shqiponja, a? Shqipërinë e gjeneqina i thy, pisa ka tënë. Gjej kum Po, a? shu tre mi ka hungër. Tre ti ka Po, hongër. vëllai, tre i ka hungër edhe që ku i kanë lënë zej që të të vugël. Sa copa i ki? Janë një 22. Vallaj ti marakleku ke. Marak jam, Bravo të koft. marak jam. Pi ja bëj sheqefin vetës. Po. Unë me pes jam li me qëtu. Me kuli, me lyp, me pula, me... Këta janë kështu shtrejt diçka? Ja, Ma shumë për qef. ja, ja, për qef, se nështë edhe bojnë por, ty bojnë se A di sa bojnë kanë ai blikë. voa, ai Po, i bojnë vojë, i kanë edhe zejt aty, mrena. Ai hana herë këta, ai Ja, pret, ja, veç jo, për qef jo, janë, a? jo, Pulat pu se këta jo, më, shka me hongër to. Po thua, I vacë. as një ka qik. Ju dhe, një ka qek vëll gjëra. Këta Hajde, hajde afromi edhe njerë të kuajt, ku kam të pi uj. shkujnë kah mas edhe vina pet. Atë si, Mëre, si ti mësojsh. veç Shqiponja ku ka të të ngucë ty se. Po lujshin fort nër me Po dheti këta, a? Luj se tri. Tri tani, gjoki si lenta me nej. Si lem, vallaj, qartën ke. Aj, ta gjiu qes, kur që javë njoli. Ja, veç ku kanë rrit mirë, a? Mirë. Kur i ku morë janë konë hem të zajt, hem të vugës, se dikush edhe Simon. Simon. Filli i banë që ashtu Simon, ashtu unë s'kam qef. Të dytë mash, ja? Po, dytë marsh. Femna, mon hiq? Ju, ju s'po moj se tani s'po rrinë orë. S'rrinë ort. Pse s'po rrinë ort? S'po rrinë se, po, Se s'po rrinë orë. pengu, Tani po do të mi do, veç a veç, S'po s'm pi give. do, i veni pak ngoshtë të 6 metra ohri. Pasi S'm pi shosh, doj. na të falenderojmë shumë. Faleminderit edhe për Rujt juve Zoti. që keni gjithë kuh me orë. Inshallah, besh Inshallah, shimi për të krejve, mirë, inshallah, edhe krejve. hec kjo farë Po, pune. inshallah kejve, inshallah Faleminderit. kejve. Gjon se me shku dikon, Se me gjen. apo nuve, as po nuve, ja ke punu sot shumë, ja s'ke punu sot hiç. Ma mirë, pikëqyri që ty edhe.